është profesor doktor për mbrojtjen e bimëve, por do ta kishte merituar këtë titull edhe për mbrojtjen dhe adhurimin e librit. U rrit në një familje ku që herët, në vend të ndjekjes së serialeve televizive, organizoheshin leximet kolektive. Librat i falën lirinë e munguar në diktaturë dhe e motivuan për t'u përgjigjur ndër të parët thirrjes së studentëve të 90-s. I apasionuar pas historisë së lashtë, filozofisë moderne apo letërsisë klasike, i dashuruar pas bimëve, kopshteve dhe vreshtave. E ndan ditën mes laboratorit në fermën e tij në Laknas, auditoreve universitare në Kamz dhe studios në Tiranë. Do të njihemi sot me bibliotekën e profesor Recep Ukës. Përshëndetje profesor Uka. Si jeni? Faleminderit që na pritët në odën tuaj të librit, le ta quajmë. Ana regjizorja. Përshëndetje. Shikoj që pas keni një bibliotekë të admirueshme. Pas keni shtëpinë të përmbytur nga librat. Po si ka lindur kjo? Kjo pasion për librin? Libri ka thënë figoj, ka ngrënë pallatet, s'po haj një shtëpi. Vërtet më kanë gjerë jashtë loje. Është histori e vjetër. Biblioteka për mua është, do të ta kisha shumë vështirë ta rindërtoj. Po është, keni ardhur tamam në momentin e duhur, sepse jam në moshën më të përshtatshme, ku kujtoj me shumë nostalgji, çuditërisht, këto kohë të fundit, se si, ku e ka zëna fillën. Dhe është, mund të jetë shumë e veçantë, mund të ketë edhe raste tjera. Lindë fëmijëri, po, ka lindur fëmijëri, po nuk i kam dhënë ende përgjigje, do të thënë se si a kam lindur me te, a jam edukuar me te, për të edukuar e di fort mirë që kam marrë mesazhe shumë të fortë nga fëmijëria ime e hershme. Nuk them rinia, fëmijëria e hershme. Ky është rasti i veçantë masë që qëndron për mua, sepse kam filluar të lexoj shumë herët. Kemi filluar të lexojmë familjarisht. Në shtëpinë tonë lexohesh çdo natë. Nëse sot shifen me pasion e me tifozlek telenovelat, telenovela jonë në vitet 60, jam duke folur nga 60-61 deri në 68-ën, në orën 7, çdo natë ne do fillonim rreth 20 veta duke dëgjuar xhaxhajin që na lexonte libra. Dhe me zi e paska qenë frymëzuese me dhënë. Xhaxhaji kishte bibliotekën e parë, një bibliotekë që ishte kurioziteti im amok. Kisha një dëshirë të jashtëzakonshme dhe ai nuk më linte, por gradualisht pastaj filluam duke u rritur, i këmbyem librat dhe aty ka filluar. Po le ta shëtisim atëherë bibliotekën tuaj. Po. Kjo është bërthama, qendra e bibliotekës, po është një pjesë. Konsideroj një pjesë tashmë, sepse biblioteka ka filluar të shtohet edhe në vende tjera, sepse janë dhe djemtë. Por, unë kam edhe dy biblioteka tjere, një në fermë dhe një në fakultet ku punoj. Është bibliotekë familjare, kuptohet, a? Po, kjo është i shërben gjithë, po kryesisht mua. Kjo është biblioteka e dytë që kanë filluar të ndërtoj, sepse ajo e viteve 60, në basi shkova në shkollën mesme në Korçë, atë nuk e gjeta më. Dhe kjo ka filluar të ndërtohet që në vitet e universitetit, në vitin 1972. Që atëherë kanë filluar, pothuajse nuk kisha asnjë libër. Atëherë librat i keni marrë nga shtëpia e vjetër, i keni sjellë këtu. Po, patjetër. Kanë luftuar bashkë me ju, besoj. Dhe unë shikoj shumë libra të vjetër. Po. Madje atje sipër shikoj klasikët, ëh. Kur jeni regjistruar në Bibliotekën Kombëtare, mbani mend? Bibliotekën Kombëtare jam regjistruar që student, vitin e parë. Fundi vitit parë që kisha filluar kursin e frëngjishtes dhe kisha mbetur aty në bibliotekë. Ato më njiftin fare mirë, flasin në qendër dhe një ditë për ditësh atëherë sa për dieni, brezi jonë e di që ka patur shumë libra që ishin rezervat. Nuk lejoheshin ti. Nuk lejoheshin, po. Dhe duke gërmuar në skedar, gjej një titull shumë interesant. Western Dog, frëngjisht, ku ta gjej xhan, ku është? Si natyrë kurioze që isha atëherë, e mora këtë libër dhe ajo tregue pa kujdesshme e bibliotekës, dhe që shkruante si për rezervat, unë e pash, me frikë e mora, ika dhe për tërë natën e kam lexuar. Kam një dokument për ta fërmituar këtë dhe në mëngjes vjen. Ishte një dokument shumë interesant. Me shkrim dore, me shkrim dore. Gjithë natën e kam lexuar atë natë, gjithë libri, edhe
mblodha gjitha thënjet, shprehjet më të bukura që më pëlqejnë. Çuditërisht, nga 74 edhe deri sot, këto mendojnë se ka qenë kthesa më e madhe në formimin tim. Dhe në mëngjes vjen policia bashkë me atë zonjën tek dera e shtëpisë dhe kërkoi më shumë të trembur. Unë nuk u befasova fare, e dija se i prisa nga momenti në moment. Dhe më thanë, kështu keni marrë, shumë të sjellshëm, po të rregon, keni marrë një libër, jo, kemi dhënë pa dashje se ka qenë rezervat. O the se kam djerë nga çanta fare. Dhe unë s'kësha fitur, u adhash, përgjësive. U morëm vesh njërë me tjetin, fare mirë. Në tavolinën tuaj, shikoj libra të natyrës shumë të ndryshëm. Ja, shumë të ndryshëm. Po, është e vërtet, është e vërtet. Vazhdojnë hobijet. Një fjalor filozofik i Voltairit? I Voltairit është nga librat e mi më të preferuar. Si a, dhe me shënime. Ka shënime, ka thënjit ma që mi janë dashur sidomos të duen gjithmonë, po. Mas 90-ës më shdashur shpesh, përgatis diskutime, materiale, fjalime të ndryshme, debatet ndryshme, kështu që këtu kam gjetur shpjegime dhe thënje nga më të bukura, cilët po thuj se i mbaj mend gjitha përmendsh. Po kur bie puna mendoj shok me ashtu, për t'ia argumentuar i kam shënuar dhe u tregoj më një herë çka thon. Ka ndodhur disa herë kjo po. Jeni mendime që në fakt mbas viteve 90 të gjithë intelektualët tanë që futën në politikë filluan si thua të bëjnë një shkollë të shkencave politike që na mungon të tjerë. Kemi të sinqertë, domethënë kishim një formim tjetër. Është shumë e saktë ndërhyrja. Më një herë ne kishim mungesa, thjesht kishim dëshirën vullnetin për të ndryshuar domethënë. Por kjo kishte edhe nevojë për një përgatitje teorike, sepse ne kishim edukacion, e dim se çfarë. Po në përgjithësi gjuhët e huaja kanë ndihmuar shumë, sepse tërë librat shkencave politike janë marrë në gjuhët huaj në atë kohë. Ngonin tërësisht. Gjuha huaj që nga vitet që student, pastaj filloi të ndryshoi komplet qendrimin, zgjedhjet e mia dhe ka filluar me italishtën, pastaj me frëngjisht, anglisht, greqisht, rusisht, kështu që pothuajse gjuhët e kulturës ju pas keni disa. E konsideroj fatkeqësi sepse fillova të mos lexoj më shqip. Shikoj këtu disa libra që mbani në tavolinën tuaj. Nuk e di për zgjedhjen pse janë këto libra. Po. Si duket i shfletoni më tepër patjetër, ha? Po. Indro Montanelli, na thoni diçka për këto libra që keni thuar. Po. Indro Montanelli unë e kam njohur pas 90-s. Do të jemi sinqertë. Ky është njeriu, domethënë, që e adhuroj stilin e tij. Dhe kam pothuajse librat më të mirë ti i kam të gjithë. Po këtë libër e kam lexuar të gjithë në vitin 97, kam qenë në vit sabatik në Itali. Atëherë lexoja tek Stanza di Montanelli, Corriere della Sera, pastaj këto u përmlodhën dhe e rikujtoj sepse ka një stil të jashtëzakonshëm. Ka dhe një libër shumë të bukur për ne shqiptarët. Po, edhe te kam ditën që bëri në 39-ën për një muaj, ka shkruar një libër të mrekullueshëm. Shumë interesant, e kam lexuar në original dhe kur është përkthyer më vonë. Kandidin e kam marrë në 95 në Angli. Është libër domthon shumë jo nga librat bestseller domthon që ka lexuar çdo intelektual mendoj, ka dhe libra kundër tij. Kjo tavolin pune që ka shumë interesante, se çfarë shikoj këtu, mund të ma shpjegosh, më duket deklarata e pavarësisë së Shtetit të Bashkuar. Pse keni vendosur? Këto janë dokumentet më të mëdha të demokracisë. Ishin vitet e para të përmbysjes së sistemit dhe unë pata shansin të shkoj herët në Amerikë dhe atëherë mora gjithë këto dokumentat më të vyre dhe doja që t'i kisha përpara. Sipas kohës kam ndërtuar edhe atë kontorn. Ju përmbysoj këtu. Edhe doja t'i shikoja, ja për shembull atëherë kam pas njohur goxha mirë, tash kanë kaluar ca vite, prapë janë kthyer këto shkencë sipër. Ti libri kuq këtu? A më shpjego pak? Po, këtë kam i kujtim bukur nga Ismail Kadare. Ka qenë një moment dhe një ngjarje shumë interesante. Dhe pastaj edhe një foto. Më ka dhuruar shumë i ri. Dhe më ka dhuruar këtë kam nga kujtimet e bukura të Ismail Kadare. Atëherë na prini, shikojmë edhe pjesën tjetër të bibliotekës. Afërsht. Po kjo është një pjesë gjithashtu e rëndësishme e bibliotekës, por ka shumë përzierje. Këtu janë libra pothuajse profesional dhe unë i quaj biblat e profesionit tim. Sepse janë libra që pjesa më e madhe e tyre ende nuk gjenden tek ne. Janë marrë gjatë viteve 85-90 jashtë kur isha për specializim. Që kanë mbetur nga e kaluara, është i kanë marrë pjesë të tjera, Lufta dhe Paqja. Themi asaj kohe.
E pas ke votimin e parë. Po, po, i 57-ës. 57, po. Po, këto janë... Ato janë dokumente. Shumë të sistemuara. Dokumentet mija janë shumë të rëndësishme se kam filluar dhe po thuj se kam gati një botim për pjesën tjetër, për jetën politike. Këto janë dokumente... I keni ruajtur të gjitha? Po, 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 i kam ruajtur. Gjitha janë dokumente, fakte shumë të rëndësishme, me cilat fakt ish fakt. Po, të fakt, mbjeto nuk mund të gjykosh, po jo të pare gjykosh e të ditje të resosh. Jam kuriozit të di, se më për para kanë qenë botimet që dieshin, dilni njerë në vit, dyerë në vit, djetërë në vit, po diesh zë kush dilte, dhe përzgjedhja nuk në takon të neve, ishte shpis botukse, si të thuash. Tani si e bëni përzgjedhjen e librit, kur doni të lexoni diçka? Si orientoheni, se tregu është... Ta them dhe atë që s'duhet të thënë... E, ma thuaj, s'ka problem. Ka shumë ka libra të shti, sa që me shoqërinë që kemi qenë të apasionuar me librit, pyesim. Ja vlen të lexoj apo? Edhe me të pyetur. Kjo është këshilla më e mirë. Nuk e di, është e mirë kjo që po. Në të gjithë botën libri i mirë shkon vesh më vesh. Libri i mirë është. Kështu ka qenë pak a shumë dhe përpara, pra atëherë i përpinim. Qarkulloni një libër, domethënë. Ishte një, nuk kishte zgjedhje tjetër. Kurse të shti ndjekim edhe informacionin nga media, nga njerëz tjerë, plus pastaj se pasi lexosh gjithë këto libra, di ca emra. Patjetër, po doli një emër që njihet më një herë. Do të thotë që blehet autori dhe nuk blehet titulli, ëh, nisesh nga autori për ta bërë. Po, është më vështirë. Autorin po ndonjëherë intrigon edhe reklama që ju bëjnë, komentet që ju bëjnë. Kurse kjo është një enciklopedi e tërë që kryesisht më ka shërbyer mua shumë, por më shumë gruas si ekonomiste. Këtu dominojnë teoritë, ekonomisë, tekstet kryesore. Kjo është zona e gruas tuaj, me sa kuptoj. Tu unë do pyes zonjën, se shikoj përballë, kështu që... unë do doja të dija njëherë, mos ka qenë libri shkusi juaj, ndërmjetësi. Ti shifën foto aty, ne dukemi shumë intim, shumë të afërt me njëri tjetrin. Edhe, sepse lidhja ka qenë ashtu, do me thënë, jemi njoftë vetë, dhe baza ka qenë kjo, pasioni përbashkët për librin. Dhe me thënë, libra që diskutoja me Gjepin, ato që isha lexuar, nuk i diskutoja dot me shokët e mi ose shoqet e asaj kohe, sepse nuk hyshin atë sferë, atë fushë ata. Më thënë, ose lexuar vetëm letërsi artistike, dhe nuk e hynin historisë, politikës, filozofisë që lexuesha unë. Edhe kjo në lidhi shumë, do me të ne ka qenë momenti që... Me sa shikoj, të gjithë pjestarët e familjes këtu mund të bëhen personazhe, se janë të gjithë të lidhur me librin. Ju faleminderit shumë për ndërhyrje. Faleminderit juve që më dhatë mundësin të tregoj vetë, si gjithmonë Xhepi tregon postet. Dhe ne do të vazhdojmë me profesorë Xhepi. Po kam edhe histori të hidhur me atë punë, se filluam të këmbejmë librat dhe librin më të bukur sa po kishte dalë atëherë në labirintet modernizmit të Uçit. Ja dash dhe s'pak theu, vetë u kthye, erdhi tek unë, por libri nuk erdhi. Kurse këto janë të gjitha artikuj të ndryshme që kam përdorur për disertacionin. Janë shumë, shumë gjëra të ralla. Këto janë dhuratë që mi kanë dhënë profesorët në prag pensionit në Greqi. Këto nuk gjinën më kollaj. Të futen të materialet nga më të vyra dhe kam nga kujtimit më të bukura. Këto janë guida përgjithsisht turistike dhe albume të ndryshme. Dhe për të kaluar tek pjesa tjetër, pastaj ku i rikthehemi. Ço shikoj këtu? Kesh një fotografi e vjetër, e vitit 80-82 duhet jetë, në laborator, ku kam qenë pedagog i ri, duhet 30 vjetë për para, me studentët, laboratorin tim, ku ende vazhdoj të japë mësim, ku kam mbrojtur dhe diplomën, edhe unë vetë këtu kam mbrojtur diplomën. Ju pëlqen profesioni i mësimdhënies? Nuk ka ndryshuar asgjë në ritmin, në pasionin, dëshirën, vullnetin për të marrë 24 orë me atë po. Po këto libra të vjetër, shikoj shumë libra të vjetër. Ashtu, mbetet gjithë marrë. I shëtisni bukuniste do të thotë, ha? Të themi një thënje të lega Meksit, në kërën disa raste që dili me delegacione jashtë, unë do shputësha dhe e din të thëshë, o do të gjesh tek librat e vjetër në librari, ose tek veglat e punës, shpetë, kur shputësha për pak. Dhe unë bledhë vazhdimisht librat vjetër, po këtu i kam kryesisht të trashëguar nga vjerlimi, cili ka qenë një lexues ekselent. A i ka lexuar dhe kishtë bibliotekën ti nuk e kam këtu, këtu janë një pjesë e ti, e kam në fermë, librat shkëllqyre ka lexuar të rjetën. Edhe bile, këtu, po, ja, përshama, kjo është një
lëndërtar të arshipipës. Unë arshipipa nga si e kësha gjuar emin, të në drejtë. Në vitin 80 e kam sorë. Është turë për shëndërë, kur thonë. Edhe kjo është një nga libet shumë të veçantë. Jo, dhe ne Brezionja kemi mësuar në basë në ndjetës, ta që më keqë. Edhe, ky, ndërsa më ka lënë dhurat një libër tjetër. Ky është libër më i vjetër. Ky është i vitit 1898, i përkëthyre nga Luma Skando, me tatë frashëri, bëje të mirën dhe hidhe në detë. Dhe një ditë, nuk e haroj kur, kur vjerë ma sjetë, thëtë, kjo është libri që të përshtatë të ty. Si karakter, dhe më të një. Duke pa një orë, dhe kam një kujtim të bukur, ja, kujtim gjepit në 93-in, në vitin 93. Dhe me radhë, pastaj këtu ka libra shumë të vyrë, po shofë këtu, edhe librat e fëmijërisë që kanë mbetur. Edhe sjellja e zbukuron njeriu. Kush e di sa herë është lexuar ky libër? Mua më tërheq vëmendjen në fakt, shikoj këtu libra për verën. Si është historia juaj e verës? Po, ai është një libër goxhaj mirë, ai shumë i njohur, nga më të mirë sot të verës. Por prej pothuajse 5 vjetësh, njëri nga djemt e mi është enolog dhe merret me prodhimin e verës dhe është bërë një kapitull i veçantë vertaria. Edhe këtu kam kryesisht albume të ndryshme, turizmi, prospekte, nga Bordoga që janë marrë nga vizitat e ndryshme, po, Biblia, gjithashtu. Unë tu kemi i qikë. Parisin, Puljan, po, gjithë... Janë gjërat bukët. Gjithë botën e pasë këni tu. Disa janë dhe dhurata, them dhe të por përgjithësisht janë zjeve. Roma? Po, shi, Roma, kjo është shumë e bukur. Kjo është një albumet më të bukur, edhe te kam marrë kur kam vizituar Vatikanin bre të parë. Dhe kur kam parë Pjeta di Michelangelo, kam shkruar më njëherë, i vdekur i mban të gjallin. Këtë përshtypje më ka lënë, se mua më intereson përshtypja e parë, si godet. Shokuse në pak si... Më duke më vdekur... Si skulptur, që vërtet. Mban të gjallin. Këtu përshem, kam i kujtim shumë të bukur. Kërë është këmë që nuk mund të përshkruaj, të tregoj ka shpet, por autori i këti libri, i cili ka vdekur, është një specialistët më të mirë, dorat, po, specialistët më të mirë në botë ishte. Dhe e kam takuar në 93-in dhe i kam bërë surprizë se i kam folur për gjithë artikujt e tij, se i bëri shumë përshtypje që paska njëri nga Shqipëria që i njeh gjitha studimet e tij, edhe më dërgoi librin. Kurse këtu, ja dhe dokumente këtu që për mua për jetën time janë shumë të rëndësishme. Ky është letër e shkruar me dorën e tij, shefit të departamentit në Athinë, udhëheqësi tim, temë diplome, sapo e merr vesh për qeverinë e parë. Më dërgoj një letër me shkrimin e ti, është shumë interesante, edhe po kjo është pjesë e jetës. Keni shpenzuar shumë për librat? Po këtu ka librat, do më hënë që vlera shkonë në bedhën, si stash, me 700 euro. Kurse libra unë kam blerë dhe në 300 euro. Librat profesional? Po, po, librat profesional. Aty kam dy libra që i kam blerë si vjetë, që janë të fundit, cilët nuk e konceptoje, do të që të vazhdoj të japë mësim dhe unë mos t'i kemë ato, mos t'u referohëm atyre. Dhe kjo në fakt është një, e pranoj që është një tepri. Shikoj që këtu është tavolina juaj e punës? Po, kjo është një nga tavolinat mia të punës. Këtu unë zakonisht punoj pas orës 11. Keni libra që i mbani më shpesh në duar, domethënë që i riktheheni për shkak të që do shumë gjatë për ta lexuar. Shikoj, është libri që lexoj më shpesh dhe i referohem dhe kam futur në tekstet e mia, ekologjia, ura ndërmjet shkencës dhe shoqërisë. Për mua ka qenë ura ndërmjet profesionit dhe politikës. Këtu ka argumente nga më shkencoret, sepse trajton gjysmë e librit pothuajse se si e kanë shfryzuar, sidomos populizmin, politikanët, duke u nisur me nga të dhënat shkencore. Po, nëse do t'ju thoja të zgjidhni tre libra. Librat vetveti kanë vlerën e vetë pazëvendësueshme, edhe është tepër vështirë t'i krahasosh libra. Një libër e kam më tan që e kam tekstin, bazë, cilën e kam botimin e fundit, e kam bler 5 botime rrjesht. Domthon është i cili është pjesa kryefjala e profesionit tim. Dhe
një nga këto librat filozofik të bashkohës, të filozofëve bashkohës, siç ishte kjo Culture Matters, që e lexoj me shumë dëshirë. Pastaj nga letërsia ç'të them. Unë letërsia nuk unë bi Ismailin nga shqiptarët, ju i respektoj, i dua gjithë e gjithë se kush ka talent në vetë, Ismaili është gjigant. Çfarë do zgjidhe nga Ismaili? Nga Ismaili, Ismaili me kronik ngur mbetet. Për mendimin tim kronik ngur mbetet. Por jeni që e bënit paketin sugjerim. Po. Laboratori në fermë është vendi i tij i preferuar, ndaj dhe dera e studios mban numrin 10. Kam vërtet, do të thotë shumë, po për mua është një mbreslenje britanike. 95-ën kam qenë në Londër dhe nuk do ta harroja derën e kryeministrit. Më bën përshtypje kjo bibliotekë se është një bibliotekë e rëndë prej druri. Kur është projektuar, kur është ndërtuar? Mbase ka të bëj me fillimet e mia si dizajnator, dëshirë e ime për t'i patur gjërat bukura me estetik, që u përforcua nga ajo që tham tek porta, number 10. Ky është një stil pak a shumë britanik, që e kam parë prej vitesh edhe mund të realizoj me një mikun tip, i cili ka punuar 6 vjet tek Tony Blair dhe tek Mbretresha, këtu nga fshati Laknas. Ai është një super mjeshtër, shqiptarët janë mjeshtra, dhe realizuam një bibliotekë tillë të vogël, por që është e bukur. Unë këtu qëndroj në periudhën më të gjatë kohës, regjimi ditor është këtu, dhe këtu kam mbledhur gjithçka, pra shumë më tepër. Këtu është një arkiv me studime të zgjedhura që nuk gjenden më lehtë, shumë të vjetra, edhe nga më të rejat, është edhe laborator, është pjesa që lidh fermën, eksperimentet, procesin mësimor dhe gjithçka tjetër që lidhet me profesionin. Shikoj të sistemuara mjaft mirë këto bokse. Ai është në proces sistemimi, po. Dhe me si tematikë shikoni, të caktuar për secilën. Këto përfaqësojnë për çdo leksion ka 3 bokse, 3 kuti, të cilët i kam bërtuar vetë, i kam bërë vetë sipas programit të lëndës time. Kjo do të thotë që kjo bibliotekë shërben edhe për studentët tuaj. Është një bibliotekë e hapur, domethënë. Po, këtu punojnë studentët, gjithë studentët që unë kam me tema, po shumë praktika, gjithashtu praktika laboratorike dhe fushore i realizojmë këtu, mbrojnë tezat, temat e diplomave, edhe disa mastra janë bërë dhe janë në proces, mbi 5-6 veta, më dje dhe deri dhe doktorata janë kryer, kështu që këtu është një mikro institut, një qendër kërkimore, e cila është në aktivitet, edhe nëse s'jam unë, janë studentët në njërë të vazhdushme, është pothuajse publike. Në këtë pjesë shikoj të pozicionuara disa objekte, disa korniza dhe disa flutura shumë interesante, egzotike. Po, i kam marrë në vitin 2006 në Rodos, ishim në Rodos në Greqi, kur isha me pushime, edhe konsideroj shumë të madh, sepse ajo flutura e madhe është flutura më e madhe në botë. Vetëm këtu ndjehem domethënë i qet, i plot. Po me sa shikoj profesor, ju nuk mund t'jeni i plot pa librat tuaj të letërsisë, të historisë, filozofisë, i mbani me vete dhe ato. Shikoj te ky rafti që keni librat të tillë. Është pjesë absolute e pandashme e formimit të çdo intelektuali nëse e meritojmë atë emër të madh. Unë bëhem deri bezdisëm për studentët. U them nëse një punë nuk kthehet në art, qofse ju do të bëni profesionist me të vërtetë, të njohur, me emër, jo me qëllimin për të bërë me emër, po të vyre dobishëm, detyrimisht duhet të keni një kulturë. Dhe nëse nuk lexon, atëherë jetë njerëzish, nëse nuk lexon filozofi, histori, atëherë do të jesh gjysmak dhe s'do të mundesh të interpretosh asgjë. Profesor, disa nga librat që ju keni këtu kanë gjetur zbatim në fermën tuaj. A mund të na tregoni disa fytyra? Patjetër, të gjithë kanë më kanë formuar mua që të krijoj atë. Po disa janë të drejtë për drejtë, janë direkt. Do thosha për shembull, një ndër të është ky, të cilin pothuajse e kam si fjalor. Ky janë të gjithë dëmtuesit. Është një libër që është trashëgimtari i një libri të viteve 60, por që ky është varianti modern. Këtë pothuajse hap për ditë. Por ka dhe libra të tjerë, ashtu, një ndër të është fotokopje, një nga autorët më të njohur sot në botë, Altieri, Manage Insects on Our Farm. Është tamam një gid ekologjike për të prodhuar, si që shikoni, pemtoren me barë.
Qofshi do kemi mundësi ta shikojmë edhe jashtë. Atëherë ne do ta shikojmë konkretisht fermentuar dhe të fikim kamera dhe të provojmë dhe verën. Patjetër.